presidenti i Francës, Emmanuel Macron, i bëri thirrje kryeministit të Kosovës Albin Kurti që të vazhdojë bisedimet me Serbinë, duke theksuar se zgjidhja e mosmarrëveshjeve ndërmjet të dyja vendeve është një sfidë madhore. Në një letër urimi drejtuar kryeministit Kurti me rastin e formimit të qeverisë së tij, ai shfaqi shpresën për vazhdimin e bisedimeve për arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse, përfundimtare dhe ligjërisht të detyrueshme, e cila është një nga kushtet për afrimin evropian të Kosovës sikurse të Serbisë. Në letra i theksoj se është i gatshëm të presë kryeministin Kurti në Paris për të diskutuar këtë çështje. Kosova dhe Serbia ndodhen në një proces aktualisht të pezulluar bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, që ka paralajmëruar se brenda javësh do të organizojë një takim ndërmjet udhëhecve të dyja vendeve, në një kohë kur qeveria udhëhiqet nga Albin Kurti, i cili në disa raste ka theksuar se bisedimet me Serbinë nuk do të jenë përparësi e punës së tij. Drejtori ekzekutiv i grupit ballkanik për hartimin e politikave, Naim Rashidi, thotë se për Kosovën bisedimet me Serbinë janë çështje më rëndësi, pasi që përmbyllja e tyre do të mundësojë edhe përmbylljen e suverenitetit ndërkombëtar të saj. Faktori ndërkombëtar këtë na e ka bërë me dije shumë qartë dhe nuk do të na ndihmojë ndryshe. Nuk do të ketë proces paralel, nuk do të ketë proces një anshëm, nuk do të ketë presion mbi Serbinë fatkeqësisht. Dhe nuk do të ketë një betejë tjetër. Do të na presin palët, dy palët, Kosovën dhe Serbinë, që të bëjnë marrëveshje të përba. E kur dhe t'jenë të gatshme Kosovë dhe Serbinë, është vështirë të shihet, po s'paku në këtë fazë nuk janë të gatshme. Arber Fetaun, nga grupi për studime juridike dhe politike, thotë se me administratën e re amerikane është krijuar një mjedis më i përshtatshëm për të vazhduar bisedimet. Besoj që do të varet shumë edhe nga tempo e BE-s, se si do t'i qasë këtij dialogu tash me këtë qeveri të ri, pasi kemi ndryshim të relievit politik, kemi një qeveri me fuqi shumë më të madhe, me legitimitet më të madh, dhe që besoj që është një plus për BE-n, për shkak që nuk do të merret me një koalicion të gjerë me shumë figura që shpeshherë kanë diktuar procesin e dialogut. Si vjet janë mbushur dhe vjet që nga fillimi i bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, gjatë të cilave janë arritur marrëveshje të ndryshme teknike, por jo edhe për njëjën ndërsjellë. Zoti Rashidi thotë se tani pas 10 vjetësh ka ndryshuar edhe balanci i forcave dhe Serbia ndodhet në një pozicion më të përshtatshëm për bisedime se sa Kosova. 10 vite pas do të flasim për dinamik tjetër, edhe për konstelacion tërësisht tjetër, politik vendor, rajonal, evropian dhe ndërkombëtar. Në këtë konstelacion të ri, Kosova do duhet të adaptohet në kërkim të një zgjidhje përfundimtare me Serbinë. A do të arrijmë? Ta shohim. Por rinicja bisedimeve do të varet edhe nga zhvillimet e brendshme politike në Kosovë, në një kohë kur është duke u ngushtuar koha për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit, një proces që duhet të përmbyllet gjatë muajit të ardhshëm. Sipas kushtetutës, zgjedhja e presidentit kërkon në dy raundet e para të votimit 2/3 të votave, ndërsa në raundin e tretë mund të zgjidhet me shumicën e thjeshtë prej 61 deputetësh, por në votim duhet të marrin pjesë të paktën 80 deputet. Partia Demokratike dhe Alianca për Armin e Kosovës kanë hedhur poshtë mundësinë që të votojnë kandidatën e lëvizjes vetëvendosje për këtë post Vjosa Osmani, ndërsa Lidhja Demokratike është zotuar se do të marrë pjesë në votimet për presidentin e ri, që mund të ndodhin së shpejti. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.